Përshëndetje gjithve, jemi si çdo të diel këtu në Ekozon. Në emisionin e sotëm do të flasim për ligjin e ri të tatimit mbi të ardhurat. Mijëra biznese janë njoftuar gjatë këtij muaji lidhur me detyrimin që duhet të paguajnë. Flasim për këstin e partë të tatim fitimit që do të paguajnë rreth 30.000 profesione të lira që janë përzgjedhur pra nga qeveria dhe që pjesë përbërës e tyre janë rreth 180 profesione në total. Por ky hapi parë i zbatimit të ligjit të tatimit mbi të ardhurat është shoqëruar me kaos dhe paqartësi për shkak të vlerës së detyrimit të përllogaritur nga administrata tatimore, ndërkohë që efektet e këtij ligji kanë nisur të ndihen që në fillimin e këtij viti, pasi barra e re e taksave është shoqëruar me rritje çmimi në disa prej aktiviteteve që quhen pjesë profesioneve të lira. Por në emisionin e sotëm do përpiqemi të japim shembuj konkret se sa kanë ardhur këto këste të para të tatim fitimit për bizneset, pjesë profesioneve të lira, kush janë pikpyetjet që shoqërojnë dhe çfarë rrugë duhet të zgjidhin bizneset nëse kanë një paqartësi apo kundërshtojnë vlerën përcaktuese nga administrata tatimore. Për gjitha këto na ndiqni me një panel interesant të ftuarish. Nga muaj janar i këtij vitit ka hyrë në fuqi ligji i ri i tatimit mbi të ardhurat, ndërkohë që këtë muaj prill administrata tatimore ka njoftuar rreth 30.000 biznese, pjesë e profesioneve të lira, të cilët duhet të parapaguajnë këstin e parë të tatim fitimit. Në total në fakt bëhet fjalë për rreth, siç e thash, 30.000 biznese që përfaqësojnë rreth 180 profesione të lira, ndërkohë që pjesë e ligjit është që parashikohet që do të zbriten rreth 30% të shpenzimeve, ndërsa në arkën e shtetit, Ministria pra e Financave ka parashikuar se gjatë këtij viti pritet të mblidhen rreth 3 miliard lekë, ndërkohë që norma tatimore që do të aplikohet për këto rreth 30.000 biznese është me dy shkallë. Për të gjitha ato biznese me normë fitimi nga 0 deri në 14 milion lekë do të aplikohet norma tatimore 15% dhe mbi 14 milion lekë në vit, norma tatimore do të jetë 23%, por kësti i pari kalkuluar nga administrata tatimore duket se ka sjell më shumë konfuzion dhe paqartësi mes bizneseve. Ne do përpiqemi ta sqarojmë në këtë pjesë të parë dhe do të sjellim një shembull konkret se çfarë ka ndodhur në fakt me biznesin dhe kam tani në një lidhje Skype zotin Altin Sulejmani, ekspert kontabël. Zoti Sulejmani, përshëndetje. Përshëndetje juve. Zoti Sulejmani, a mund t'ju pyes konkretisht, mund na jepni ju shembullin tuaj? Edhe ekspertët kontabël janë pjesë e profesioneve të lira, pra që do t'i nështrohen në regjimin të ri tatimor pra nga viti 2024. A mund na thoni ju ka njoftuar administrata tatimore lidhur me këstin e parë që duhet të parapaguani të tatim fitimit dhe si është ky këst? Po, faleminderit. Atëherë në rend kronologjik këtu ka qenë një fëmi pa në administratët të timore. Êshtë e i famshmi i cili përbën të gjitha referenca pitore të gabuara, të gjitha. Të më thënë, referenca pitore i përkast të ligjit tjetër. Kjo është e dakë shumë rritë të kamë. Më pas, për disa ditë, 3, 4 ose 5 ditë, në fëmi versimi, u zhduk në sistemi, zhduk e në sistemi në këndërësimit e bëndë të pamundur, e projit pamundur, po temi edhe apelimi, se që kështë të parë i apelimi të tëtimor, pra u shtimit një të drejtë të të pagusit, është apelimi të tëtimor. Në këtë rast, për një këtë atuar e rrimangut kjo mundësi, dhe më dhe ne i kështë të pamundur, si dhe qofë me një vendimari që lëvën për shumë komente, është shirë a i nëftim dhe është në rëzën të një nëftim e tjetër i dyti, i cili kanë tashmë normat të timore referenta të gjore të sakta. Kjo është sa i takon formës, sa i takon substantës, në fakt, kemi një, më ka një nëftim versimi, në që është ty, me një kështi, kësa rrinë që poni apo jo, 131.170 lekë në muaj. Naturisht, 131.000 lekë e në 1.500 lekë traktor, që bëhet fjalë për një sumë jo indiferente. Që që duke qenë se njemi që merim në këtë gjemerim në këtë punë, në odhën, u ula dhe bërë kalkulimet. Në kalkulimet bëjre që janë, në odhën, njëtë gabuar se gabuar më tjetë dhe më pak, të kërë gabuar me 85% në rastin të.
Po pse mendoni që është i gabuar ose i keq kalkuluar? Administrata tatimore thotë që këtë për llogaritje e bën vetë sistemi nga të dhënat e deklaruara nga vetë ju për një vit më parë. A mund të ma shpjegoni konkretisht thjesht edhe për ta kuptuar? E ka fajin sistemi apo e ka fajin një është gabim njerëzor? Administratës tatimore mirë në këtë çështje. Edhe në një pikë të saj, administrata tatimore vetë, po thënë, me vullnetarisht na sqaron se vera për llogaritur është ndarë për periudhën e mbetur 30/2024 në 9 koste. Ndërkohë që po të shkojë dhe të marrë referencën ligjore, sa i takon neni 63 para pagimit i gjithë pritashmë, pika B, po e citoj lutem, për çdo njërë nga 9 muajt e tjerë të periudhës dhjuese tatimore, shumë e tatimin i kuptimin për periudhën para akte tatimore pjestuar me 12 vjet. Me 12 vjet. Dërkohë pra, administrata duhet ta pjestonte, le të themi, këtë shumë për 12 muaj dhe jo për 9 siç e ka nxjerr. Në rast se donte zbatonte ligjin. Në rast se donte zbatonte ligjin, në rast se nuk donte zbatonte ligjin, ashtu sikur se ka bërë, por dhënë ka pjestuar me 9, mund ta pjestonte me 6, mund ta pjestonte me sa donte. Në fakt, do të thotë vetë administrata tatimore kujdeset që në fund fare të thotë, administrata tatimore uzon të paguesit që për çdo paqarti apo në rast të vërejnë për llogaritë jo të saktë të kësteve të drejtohen drejtorive rajonale të kap për të rishikuar këto këste me qëllim trajtimin e kërkesave të tyre me prioritet për tatim të drejtë sipas ligjit. Do të thotë më ndeshme që këtë deklaratë mos me qenë këtë ta përmendën në fillim, fillonte me një ndjes dhe mos fillonte duke marrë shkas nga lajmet dezinformuese që qarkullojnë disa media, pra edhe kjo juaj. Administrata tatimore se rënda të të paguat dhe publikën e gjerë, se për logaritë e kështë të tatim të tjetë është vetërim bigjor dhe i të duhet zbatuar, pa tjetër. Duhet që dhonte në një ndjesë. Por, le të shikojmë çfarë llogari e kam bërë, se është bërë interesant. Pikërisht këtu doja të dilja, pra, për llogaritja e kësaj shume që ju ka ardhur ju për aktivitetin tuaj, a është e bazuar në të shifrat që ju vetë keni deklaruar një vit më parë apo jo? Një vit më parë është një subjekt i çelur në shtator të 2023, i cili ka deklaruar 2 milion lekë të reja xhiro, edhe një fitim 1.967 milion. Okej? Ky është, domethënë, këto janë si thua sinteza e rezultatit ekonomik të subjektit për 3 muaj. Tani e dim që administrata tatimore ngre disa hipoteza ku kërkon pastaj domethënë të aplikoj këto 3 muaj vitit pasardhës. Kështu që e mirë kuptoj, po thënë në rast se për 3 muaj xhiro është 2 milion, administrata tatimore për 12 muaj jashtë me rregull 3-shi ose një algoritëm pak më sofistikuar, xhiro i këtij subjekti duhet të jetë rreth 8 milionë lekë. Tani, këtu qëndron edhe një pikë tjetër në gabimin e këtij llogaritës, pa qenë në merit. E para ishte, siç po thoni, që metoda, mënyra është gabim sepse është pjestuar me 9 në vend që të pjestohet në 12. Por nga ana tjetër, administrata tatimore përsëri nuk ka marrë parasysh të drejtë tjetër të tatim paguesit duke zbatuar ligjin. Është një regjim i testuar që është opsion për të zgjedhur, ku i njihen a priori 30% e shpenzimit, 30% të arë, e njësë shpenzime, kërkësua për a priori. Zera të zbritme, kam e zera të njëa për të lënorme, për së në qopë është tashmë është ligjë. Pra në këtë kalkulim të këstit, administrata nuk ka marë parasysh një detyrim ligjor që është njoje e shpenzimeve në masën 30%, apo jo? Është kjo një tjetër arsye pse ka dalë ky këst i lartë si pas mendimit tuaj? Pa tjetër, jo si pas mendimit tim, domethënë aritmetika nuk është në opinion, nuk është mendim. Jo, për aktivitetin tuaj, me që se po flasim për shëmbullin tuaj konkret. Pra, them shembullit, një stime të ardhur vjetore të 2024 është bazuar në 2023, duhet kishte rreth 8 milionë lekë. 30% i 8 milion e të euro, dhe të 2.4 milion të euro. Shtu që në kapin një kutim, 5.6 milion të euro. Shumë në normë të tatimore, 50%, tatimi fitimit për të fitim, të bje të jetë 825.000 euro. Zoti Sulejmani, administrata tatimore njoftoi se kush ka paqartësi, apo ka kundështi mund të ankimoj, apo mund të apeloj pran drejtorisë rajonale të vëndit ku operon aktivitetin, do të ankimoni ju këtë këst, apo jo? Pa tjetër se të ambarojë. Jo, dhe sa besoni se do gjeni zgjidhje, apo do merë një përgjigjen që kërkoni?
Shiko, në rëndë në ambjente tona, në specializuara, në konsultuara dhe në administrantë të mojë një gafë, për e njohëm që kam bëjë gafë, dhe të të për është evident. Që që me siguri do nuk të di kam për shtytin se kanë qenë për balë është njësit teknike, dhe e diku, ose mund të tjetë dhe budget të shtetit në kushte nevoje, a që të madhe sa i ka bërë dobi. Pra ju po thoni që dhe administratat e të more nuk ka qenë gati për ta zbatuar një ligj të tillë me kaq shumë ndryshime? Me siguri. Me siguri dhe kjo është, domethënë, nuk është lajm sepse në Republikën e Kipris ligjet shumë miratorë, domethënë pa e pasur as dakordsinë e cilës më kryesore të zbatimit. Në këtë rast nuk është pak marrë shumë me kaptimet, domethënë ligji i tillë ishte, sa nuk i mori parasysh edhe zbatimin apo vështirësive teknike, sepse na patëm qenë në njoftuar që do të afrohen akoma formularet e vjetën pa mundësi për të nxjerrë formularet e rinj. Po të lutem ta mbaroj shembin. Po, vetëm për mbledhje të lutem. Ja, kuptoj masën e gabimit. Pra, një fitim 825 lekë për ja, plisuar për 12, ajse do të ishte bazuar mbi mik, do të ditë një kës para dhënë etat timit atë 7.000 lekë për ja. E di sa më ka ardhë, ka ardhë 131 lekë për ja. Gati dy fishë. Plus 86.000, gati dy fishë. Toni ju, në rrasë se, ti përgjigjemi administratës tatimore, bëhet fjalë për lajmet dezinformuese, apo të pabazuar në ligjë. Me nxitim të pashtjegushëm. E kuptaj. Do të asjaroj dhe këtë pjesë në pjesën e dytë të emisionit, por për të mbyllur me ju, Zoti Sulejmani, edhe një pyetje të fundit. Ligji në fjalë është ankimuar nga Partia Demokratike në gjykatën kushtetuese, ndërkohë që shoqatat e kontabilistëve kanë shprehur në vazhdimësi se edhe ato do të bëhen pjesë. Jeni në ndjeni edhe shoqata avokatëve njëkohësisht, e dhoma e avokatëve. Jeni në ndjeni, a ka një qëndrim të unifikuar për ta ankimuar këtë ligj në gjykatën kushtetuese, apo është vetëm një nisëm që ka mbetur e Partisë Demokratike? Më duhet të dokumentohen, po kam frikë se gjykata kushtetuese është shprehur në lidhje me këtë, më duhet të dokumentohen. Jo, nuk është shprehur ende. Po që ashtu si kur se ka qenë rasti i kopirit të vëshës, ku dhoma avokatis, në këtë rast nuk do me fëllet në kontatë dhe një atua për shkepë kontatën, duhet një unifikim edhe i denominacionet e tjera, profesionet e tjera, se bërë pjanë për 169 profesionet e tjera, na këto një pjesë e mirë janë të regulluar, për në dhe me organit e tjera. Në sigur, unë besoj se egzistojnë bazat për të konsideruar ligjin, pak të mbërset atonë profesionet e tjera, së diskriminuar dhe të duke të baton parimin e barazis para ligjit. Do presim e dëshojmë se kush do tjetë vendimi në fakti gjykatës kushtetuese. Zoti Sulejmani, të falenderoj që ndave me mua të opinione. Ndërruar miq, ne kemi një shkëputje publicitare dhe do vijojmë edhe në pjesën e dytë dhe të tretë emisionit të flasim pikërisht për kaosin dhe paqartësinë që ka krijuar ligji i tatimit mbi të ardhur. Do të analizojmë në pjesën e dytë të emisionit me audituës, por edhe me administratën tatimore e cila do t'i përgjigjet të gjitha pikpyetjeve që ka shoqëruar këtë kës të parë, le të themi, të tatim fitimit për bizneset, pjesë e profesioneve të tjera. Vetëm pas pak.